Nga vlerësimi tërësor i këtyre fakteve, konsiderohet se subjekti ka cëmuar besimin e publikut tek sistemi drejtësisë në zbatim të nenit D pika 5 e aneksit kushtetutës, nenit 61.5 e ligjit 84/2016 dhe nenit 4.2 e ligjit 84/2016. Përfundimet e mësipërme u vlerësuan nga trupi gjykues të mjaftueshme për të konkluduar mbi kriterin e kontrollit pasurisë subjekt. Nisur nga sa mësipër, konsiderohet se faktet e çështjes janë të mjaftueshme për të arritur në përfundimin se subjekti Besnik Muçi nuk mundëzoi besimin e publikut për qëndruar në detyrë dhe ndodhet në kushtet e pamundësisë për plotësimin e mangësive nëpërmjet programit trajnimi. Në konkluzion, sa mësipër, trupi gjykues, bazuar në përfundimet e mësipërme, vlerësoi se subjekti i vlerësimit ka kryer deklarim të pasaktë. Vetë pamjaftueshëm pasurisë tij, vetë personave të lidhur me të, në kuptim të nenit D, pika 1 dhe 3 të aneksit kushtetutës, dhe nenit 33, pika 5, shkronjat A, B, dhe nenit 61, pika 3, ligjit numër 84/2016, dhe në kuptim të nenit D, pika 5, të aneksit kushtetutës, dhe nenit 61, pika 5, e ligjit 84/2016, lërson se subjekti ka cënuar besimin e publikut të sistemi drejtësisë dhe për pasoj, vendimi, numër 58, datë 1.8.2018, i komisionit duhet lëshuar pasi nuk gjendet i drejtë dhe i bazuar në fakte, prova dhe ligje. Për këto arsye, trupi gjykues, bazuar në nenin 66.1, shkronja B, e ligjit 84/2016, për i vlerësimin kalimtar të gjyqtarëve dhe prokurorëve në Republikën e Shqipërisë vendosi. Ndryshimi i vendimit numër 58, datë 1.8.2018, të Komisionit Pavarur të Kualifikimit dhe Shkarkimin nga Detyra të subjektit të rivlerësimit Besnik Muçi, prokuror në momentin e fillimit procesit rivlerësimit, gjyqtar i gjykatës kushtetuese në momentin e shpalljes këtij vendimi.